mirësia më e madhe, a mund themi, e Islamit është monoteizmi i pastër? Islami ka shumë mirësi dhe ajo që e specifikon, dhe ajo që dallon Islamin për gjitha feve. Dhe ne sot nuk duhet të jesh vetëm studius, kur ne jemi studius të shkencave islame, ne këtu që jemi, po edhe hoxhallarë të tjerë, po edhe xhamati thjesht tashti, meqense po jetojmë në një kohë të teknologjisë, të rrjeteve sociale, të televizionit dhe kështu me radhë, tashti kemi mundësinë me pa edhe kulturat e ndryshme të botës, fetë të ndryshme të botës, edhe po lëvizim, kemi edhe mundësinë e lëvizjes me dalën për vende ndryshme të botës, dhe kontaktet që kemi kur shohim dhe krahasojmë fenë islame me besime të tjera, me fe të tjera, me të gjitha ideologji që ka, që pak a shumë i njohim neve, vërtet është diçka që është e mrekullueshme në fenë islame. Këto ditë, ka që disa ditë që po merrem me disa të konvertuar, të cilët kanë kaluar prej feve tjera po vinë në fenë islame. Ka disa ditë, më thonë, jo, disa ditë, po mund thënë disa muaj që jam të marë, dhe që më ka bërë përshtypje? Më ka bërë përshtypje jo se konvertimi i tyre në fenë islame, ose kthimi i tyre në fenë islame, jo se jep ndonjë vlerë islamit. Se islami vlerën e ka, islami është me vlerë, jo pse ne besojmë, por sepse Rabbul Alamin, Allah gjithfuqishëm, e ka bërë këtë fenë, e ka zgjedhur për neve, për njerëzimin. Dhe ajo që më bën përshtypje në deklaratat e tyre që i theksojnë këta njerëz, se janë të gjithë, secili më i ditur se tjetri, dhe këta që konvertohen në fenë islame nuk konvertohen aty ad hoc, po pas studime të thella, sepse ka paragjykime të mërshme, që është prej fillimit ka paragjykime të mërshme për islamin, dhe ato paragjykime janë përcjell shekull pas shekull deri në ditët tona, dhe këta njerëz që e kuptojnë islamin dhe e shohin se e besojnë islamin se është fe vërtet, mesazhi i fundit i Allahut për mbar njerëzimin, kur e pranojnë fenë islame, deklarojnë arsye pse kanë pranuar fenë islame. Dhe ajo që në mënyrë specifike, në mënyrë të veçantë e theksojnë këta njerëz, kush është fakti se thotë na ka bërë shumë përshtypje, na ka bërë monoteizmi i pastër islam. Shkoni në fenë islame, Allahu besohet, Zoti besohet një. Edhe disa fe tjera, ose ka edhe tjerë që thonë Zoti është një. Po përkrahas Zotit, këta i shoqërojnë edhe disa zota tjerë. Tek neve e kemi surën Ikhlas, që e dinë thuhet të gjithë besimtarët muslimanë e dinë. Allah gjithfuqishëm Kur'an thot Bismillahirrahmanirrahim, Kul huwallahu ahad. Thuaj Allahu është një. Të na është thuaj Allah është një, Zoti thot, por jo vetëm një, s'mjafton kjo, po thuaj Allahu është një dhe i vetëm. Përkrahas Zotit nuk ka Zot tjetër. Përkrahas Zotit nuk ka ortak. Zoti nuk është në dysi në fenë islame. Zoti nuk është në trini. Zoti nuk është në pluralitet, në shumë zota. Zoti është një dhe i vetëm.